që shkodranët të mos ju rikthehen varkave, toka mos rrëshqas duke bllokuar rrugën, e mbi të gjitha që rrjedha e ujit të mos marr jetë, Shqipëria duhet të shpenzojë 717 milion dollar. Llogariti ka bërë Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural në strategjinë kombëtare të ujitjes dhe kullimit deri në vitin 2031. Ajo që është më kryesorja është për emergjenca, të cilët mund të paraprish, të merë masa paraprake, si që është rasti i përmbytjeve, janë emergjenca që edhe mund të parandalohen ose paraprihen në përmjet të zhblokimit të kanaleve kulluse, vaditse. Si pas vlerësimeve të Ministrisë së Bujqësisë, investimet më emergjente, të cilat për llogaritë në 166 milion dollar, duhet të shkojnë për studime fizibiliteti në Lumenjt, Erzeni Ishëm, Shkumbin, Seman dhe Vjos. Projekte për mbrojtje nga përmbytja të zonës së Nënshkodrës, rehabilitimin e argjinaturave mbrojtëse të Matit nga ura e Zogut, apo ndërtimi infrastrukturës në Drin Bun e pjesën tjetër në Ulcirën Perëndimore. Dhe ajo që është e rëndësishme është që vetë bashkitë po fillojnë të ndajnë nga buxheti i tyre të buxhet për të bërë investime në funksion të parapri këtyre situatave të ndryshme që emergjente të cilat pastaj nuk mos dalin nga kontrolli, por që do situata ka raste që janë situata të paplanifikuara që nuk mund t'i parashikosh. Këtë vit, 61 bashkive në vend ju shpërnda një buxhet në vlerën e 564 milion lekve, apo rreth 5 milion dollar për ujitjen dhe kullimin. Në raport me nevojat, kjo shifër është 123 herë më e ulët.